Nuk përzihen në vlerësim, kjo është normale. Nafta e Maqedonisë. Zoti Fevziu, unë kam parë të gjitha analizat e bëra nga qendra, po. E bëra nga qendra atje. Edhe mua ato analiza nuk më duken të besueshme. Pse? Sepse ka shumë parametra që janë kontradiktorë. Çdo më thën? Do më thën që po pse laboratori në Greqi i paska kontradiktorë dhe laboratori që keni ju këtu që mund të ketë dhe interesa i paska më të besueshme. Jo, nuk është e vërtetë që laboratori që kemi neve ka interesa. E para njerë që neve...